tani djolien, u bafsh, haj me nonën, se ty betën notën të nejt me gojlet juven, a shkut mira, mrit mira, qa bota. Po, ani me nonën, vëlloj faliminer shumë që më lajmruve, se ja ty be satan ditën veç jem sil, si pula pa kryem sil, se o dyqy shumë sova me juve, kalablake, mire, shëhrete. Ja, pasha, zoti, po, po, ketë, brenon, ketë, po, shkort, shkort. Po, ty, be, që e mura do u qëtë me pitë zihër, po, më duke, se me telefon dur të në ditë e këm nejtë. Tu prit me më thirë. Ani, djoli, jam, ani, po, shani, e të folë atomve, e njëhëm i shola për të mirë. E shëqër që e keni më rëj mirë, shëqër bëfsh, ani, me nonën, hajtë, hajtë. Eh, mjera nona për juve. Ne, shkut, s'po rrjet pa juve. Shkret po mdo, këtë gjithë qka po mdo. Sa po flasë me vete, bre? Ja, s'po flasë vetë me vete, po më thiri djollin telefon. Kishin mëri mje shëqër pe i zotë, kishin mëri. E ta shëta po konë, ha? O, për kojë që e mërzit, së të në ditën e mësil, si pula pa krye, si... Qëreqëve! Se desha shkun mira që bënëna. Mos më përqërë, shëqërë që në shkue, shëqërë që kanë ku me shkue. Me konë kësë që që shku, kësë në e që të. Ja peni vetëm që e të vërë. Pe që është peni. Po mërzita që shku në Gjermëni. Po mërzita se gjitha të këlluna, gjitha të jenë lodhjen tishë. Ami, a tha që ka mëri mirë? Po, po, mirë, kështë mëri mirë. Shkumur, a gjitë në këllona, hajtë, në ka mëri, se që ti ka mëri, shërë shku mirë, mos më përshërë të lahile. Që që pëtën? Uaj, gruve? Tja da me lua, s'ka? Ja, s'po lua. Bo, mirë, dhe së ma përdojnë? Mirë, anë, mirë. Po, që kime? Pa qysh, bre qa ki u mësova me ta kalablake që të qfa shërete, qfa knatësie me fmije me rejete, një pa mesa e. Po i fa shërete, fa hamu me si këtë. Shkretu me të shpia, pa. Po shë që që me të mërë për përë në përshra kryet, bre. Po shë fa shërete që këtu në hamu me në që e në në të pjohëti. E në në dhe bijat me fmije me këtë të ranus të këtu në të shumë pëzë, bre. E ti të përgjyrës të shku në mësu me shëhretë hamumit. Këtë në hamumit përgjove, alabalabalabalabala. Një të një thminë të rosu, e të në rapu është. Tjetëra tje kishë alakot qenefin, tjetën normalisht hi një mikurin atje. Ja je bodhëndra për që në përshaj krytë. Një me të mujë për shazet e në hatë për jemë pata. Allah hila apo gjërmore. Për shka mërë bre? Apo gjërmore me të një kusht që e të. Për qëka mëre mëre, për që e të thonë? Qysh mëre, për qa mëre mëre, erdhen, e të përnën pore, e bletën dru për dimen, e të rëshie, ta moshën frigoriferin plën, plus të lanë pore halojt, të lanë pore me shku në boje, të nërë mirat e zotit i lanë që të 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 E ti thushë që po shkoj, pa s'kifajti, s'kifajti që fletë kështë ja, s'kifajti se si ke qitë sytë dështë e si ode, për ta. Qëve më leti, pa s'ke qitë sytë dështë, vesh ti ke qitë sytë dështë. Ka e të kanë qitë sytë dështë, se për me më kush e rajtë për ta, për pa ti kush, se e të foni kom qitë sytë dështë, e te më demet ti mu mërzi të ashma shumë se una, pa? Ka e të që shkua, valohi dola në zhehër, nuk pa ishe sen tjetër, taksista dhe polic, kretë një asfora kishis. A më më të ranëm të ashtë, për shë që në shkue, kanë ku me shkue, po përlojnë, për që të dhejë të ashtë me kojtë, a më mërzitë. Pa shështë zotët, dë me të rejë me postë, anë në merë, syë me postë, mos shëtë në kojtë. Dëllë dika, mos më ha kryet, dëllë dika, hajë se s'po mojë të shë. Pa në dirë dika, të ashtë, në mos mujë në dirë dika, të jam i këtë për shërë mu. Pa shështë zotët, anë i zonin, në mekë me bo me postë në vojë me kojtë. Mosë kaj për të një që dëre! I pëshinë! Shemra në drejë që gjithë!
Koj ko të vinë, koj ko t'i përcjel? A i shmuja në rrëshë zverë, që shumje? Po zërë me hitë njësë, hitë në rrëshë. Ja, hajë, që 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 shkuje, kam posë ku me shkuje. A i ku fëndhime kër pa vinë këtë? Që kër po shkuje të fëndhime në hisë, pas fare s'pi jepi. Ja, për shkuje, rrëshë, me se kem vëllohë, na i nga mësu që cito për nga bërgjurë, ma vëllohë, dojnë me nga hongë, që që shkuje. Hëllë, më shumë kaj pa të tëmë. Hajt, dhe qatje, hajt, lepra hat. Lepra hat. Ra, kjem. Qizë, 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 Moskoj, stabilizumim, kës pja buqështë të këmaran kretë, desmi përzinje.